Gjermania dëshiron që Kosova të ndërmarë hapa drejt asociacionit komunave me shumicë serbe, për të siguruar shumicën prej 2/3 në Komitetin e Ministrave të Këshillit Evropës. Sipas Albanian Post, një zëdhënës i Ministrisë së Punëve të Jashtme të Gjermanisë ka thënë se janë në favor të pranimit të Kosovës në Këshillin Evropës, por ndërmarrja e hapave drejt themelimit të asociacionit komunave me shumicë serbe është një prej parakushteve kryesor për të siguruar shumicën e nevojshme në Komitetin e Ministrave. Sapo të jetë ndërmarrë ky hap, votimi në Komitetin e Ministrave mund të mendoset në rendin e ditës, me një perspektivë të mjaftueshme për një shumicë prej 2/3 midis vendeve anëtare që kanë të drejtë vote, ka deklaruar një zëdhënës i Ministrisë së Jashtme Gjermane për platformën europiane të lajmeve Euroaktiv ditën e mërkurë. Kosova ka aplikuar për anëtarësim në vitin 2022, por vendi i vogël ballkanik mbetet në vend ndalim për shkak të zhvillimeve në dialogun me Serbinë. Kërkesa e Kosovës nuk është marrë parasysh në muajin maj, për shkak se Gjermania, Franca dhe Italia kanë kushtëzuar vendin të lëvizë drejt asociacionit komunave me shumicë serbe. Asambleja parlamentare e Këshillit Evropës ka mbështetur aplikimin e Kosovës, por vendimarrja për anëtarësimin e Kosovës i takon ministrave të jashtëm të shteteve anëtare në Komitetin e Ministrave. Rruga e Kosovës ka devijuar krejt në fund, duke bërë që anëtarësimi në këtë organizat të shtyhet për një kohë të pacaktuar. Ambasadori amerikan në Prishtinë kërkoi që qeveria e Kosovës të koordinohet për aksionet në veri të Kosovës, me që KFOR-i është garantues edhe i sigurisë jashtme të shtetit të Kosovës me 5000 ushtarë të pranishëm. Dikush mund të thotë se pse duhet të koordinohemi me komunitetin ndërkombëtar kur jemi shtet sovran. Ju jeni një shtet sovran dhe askush nuk do ta kontestojë sovranitetin, por nëse brenda Kosovës aktualisht janë rreth 5000 ushtarë të NATO-s, kjo natyrisht tregon se ekziston një arsye se këta 5000 ushtarë që janë këtu për të garantuar sigurinë edhe të jashtme të shtetit Kosovës duhet të konsultohen, ka thënë Antonello De Riu në një intervistë për Kanal 10. Një konsultim të tillë, sipas diplomatit, duhet të ketë edhe për çështjen e hapjes së urës kryesore mbi lumin Ibër për qarkullimin e automjeteve. Duke folur për heqjen e masave ndëshkuese të Bashkimit Evropian, De Riu ka vlerësuar se ende nuk është momenti që këto masa të zvoglohen. Për sa i përket masave, ne jemi të parët që kërkojmë që këto masa të zvoglojnë. Ky zvoglim duhet të ndodhë në mënyrë progresive, edhe në të njëjtën kohë duhet të arrihet një konsensus nga anët e gjithë shteteve të BE-s. Ka shtete që deri tani ende nuk e konsiderojnë që ka ardhur momenti që këto masa të zvoglojnë apo të hiqen, ka theksuar ambasadori italian. Analisti Marko Preleç, i cili njeh jashtëzakonisht mirë rajonin e Ballkanit, në samitin për paqe dhe demokraci ka folur për procesin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Ai ka thënë se aktualisht duket që kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti serb Aleksandar Vučić nuk janë të interesuar për të marrë vesh në dialog për diçka të madhe. Është shumë e çuditshme që presidenti serb dhe kryeministri i Kosovës nuk duken që duan vërtet të pajtohen për diçka madhe. Ka theksuar Preleç. Mtutja i ka thënë se për të patur sukses nuk mjafton vetëm dëshira e Shteteve të Bashkuara për diçka të tillë, dhe se duhet një minimum i pajtueshmërisë në mes liderëve të Kosovës dhe Serbisë. Ulumtuesi në organizatën e pavarur të zgjidhjes së krizave beson se diskursi i qeverisë së Kosovës për mundësinë e ndonjë sulmi nga ana e Serbisë apo përsëritjes eventuale të një situate si më 24 shtator të vitit kaluar kanë për qëllim fitimin e simpatisë ndërkombëtare. Perëndimi se rrjedhoi e luftës në Ukrainë është i shqetësuar me Rusinë. Prandaj sipas Preleç, Albin Kurti po synon që ta nxjerrë Serbinë si proruse. Këto lloj deklaratash duhet të merren si përpjekje për të tërhequr vëmendjen ndërkombëtare dhe për të fituar simpatinë e perëndimit. Shumica aleatëve perëndimor janë të shqetësuar me Rusinë dhe për kryeministrin Kurti, çfarëdo që mund të bëjë për t'u rreshtuar me perëndimin dhe për ta nxjerrë Serbinë si proruse, duket se ka kuptim, ka thënë Preleç në një intervistë për Radio Europa e Lirë. Presidenti serb ka kritikuar politikën e qeverisë së Kosovës në raport me komunitetin serb kryesisht në veri. Ai ka pretenduar se komunitetin serb i Kosovë, të cilët sipas tij janë nën jurisdiksionin e OKB-s, lidhur kjo me rezolutën 1244, nuk ju ofrohet as drejtësi, as liri dhe as një mundësi për asgjë. Pa arsyeshmëria e politikës së pushtetarëve të Prishtinës, fanatizmi dhe persekutimin e çdo gjëje serbe në Kosovë e tregojnë një sër lëvizje shqetësuese.
shtese, që nga ndalimi i pagesave në monedhën serbe, dinari në Republikën e Kosovës, e deri te ndalimi i shërbimeve postare dhe ndalimin e vizitave, duke potencuar se paqja e vërtet dhe qëndrueshmëria mund të arrihen vetëm përmes drejtësisë dhe respektimit të drejtave të njerëzit, Vučić ka pretenduar se si mund të ketë paqe në Kosovë, nëse aty shkelen sistematikisht rendi juridik edhe të drejtat elementare të një populli të tërë. Presidenti serb dhe të tjera ka potencuar se Serbia është e përkushtuar për procesin e dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian edhe se do të luftojë për ruajtjen e paqes. Ka vetëm një gjë që nuk do t'i japim askujt. Ajo është liria dhe pavarësia e Serbisë, ka pohuar Vučić.